Të nderuar miq të Veriu Sport, jam drejtpërsëdrejti nga stadiumi, nga tribuna qendrore e stadiumit Arena Kombëtare, pikërisht sapo ka përfunduar pjesa e parë e supersfidës së Vllaznia Elbasani. Kam përzgjedhur në këtë pushim të ndeshjes një tifoz të Vllaznisë, është Roger Nik Shkodra, Nik Shkodra, tifoz e Vllaznisë. Babai i tij ka luajtur portier, portier. Jam me Besëlidhjen, unë jam Nik Shkodra, duhet me suportu Vllazninë aty ku ka mundësi. Sidoqoftë spektakli Big Brother i ka bërë edhe më të famshëm, se familja Sterke në fakt është e njohur edhe familja sportive kur kam parasysh se jo vetëm babai tuaj Pëllumb Sterke ka luajtur portier, por edhe kampionin absolut të mundjes Paulin Sterke. Ti bën një 2-3 suplekse kështu pa, si ka të axhë. Jemi drejt për drejt. Shumë mirë, më drejt për drejt me kap. Ky është Rogerti. Jo bomba. Pjesa e parë 0-0 Rogert. Ju bashkë duke ndjekur ndeshjen me Seno Fishtën. Po, patjetër. Me mikun tuaj po, po, po. të vuajtjeve në Big Brother. Bashkatdhetar në sukseset tona tashme. Po, bashkëvujtës. Jo, jo. Seno s'ka vujtur, s'kam vujtur. Seno më hapi rrugën mu. Iku Seno, u futa unë. I kënaqur për pjesën e parë? Për zotin jam kënaqur jashtë mase, atmosfera fantastike, sidomos si e loja e të dyve. Edhe Elbasani, edhe Vllaznia. Vllaznia i fije më mirë, fillu i fije shumë mirë Elbasani, perfekt, por e kapi vetën. Mas 50 minutash Vllaznia lujti, sidomos ai një muaj Murataj, perfekt, super lojtar. Pastaj ai legjenda që e quajnë Balaj, gjithmonë ka me qenë i rrezikshëm, kishte i shans, e priti portieri, ça me pa, kjo ishte. Si parashikon pjesën e dytë? Për zotin unë mendoj se mund ta fitojmë Vllaznia shumë lehtë, 2-0, respekte tënde. 2-0 me gola të? Vllaznisë, patjetër. Kush i shënon autorët e golave? Unë mendoj Balaj të dy gola. Të dy gola, bukur. Vllaznia mund të fitojë 2-0, por titulli varet nga ndeshja tjetër. 2-0 atje. E nga 2-0 për? Po, 2-0 për armiq. Armiq më vlla. Dhe armiq ta morën në fund, por unë besoj se Dinamo mund ta kthejë 2-2. Mund ta kthejë. Por vlla, mani besimin, po s'patët besim, ku jeni ju? Ku jetoni? Mani besimin 2-2. 2-0 ne, në pasi. E thamë më herët familje sportive, qoftë të futbollit, por edhe e mundjes. Përvoja shkurtimisht për ta mbyllur përvoja e Big Brother. Pozitive, e kënaqur, pra, çfarë morë për mua ke mend, ka qenë total me sy mbyll, kështu, si karamele. Pastaj, kur dola jashtë, e kuptova që u do të me ba ma shumë hardhek. Po prapë nuk përndohen para së gjatë. Megjithatë, po i shijoni edhe ditën e Po. Ja, kemi dy këngë dola, dola o këngëtar më shumë, jo çfarë të marr. Dy këngë dola. Podcast me Senën po bëjmë gjatë zorin. Jeta është shumë para. Kam edhe një film në Kosovë, kështu që kjo është e bukur e bigut, po s'dite me e majt veten, kam me harru. Në mes Anglisë, Shqipërisë, Jam 100% Lezhës dhe Shkodrës. Shqipëri, Shqipëri, Tiranë, Lezhë, Shkodër, Malësi Madhe. Këto janë stopet e mia. E kemi mbyllur me Anglia është faleminderit, ishte ballkoni i një mysafiri, si te poema e të madhit Rudolf Marku, një mysafir në ballkonin e shtëpisë, unë e quaj Anglinë ballkonin e shtëpisë në jetën teme, tani do të hyj te dhoma e kuzhinës, që është Shqipëria vlla dhe ku do ta lë djalin. Ti për djalin, ju kam parë shumë nostalgjik e djalin e shtëpisë. Është tifoz apo dhe... Po, më ra për futboll, 3 vjeç e gjysmë. Do ta angazhoni me sport? Patjetër, patjetër. Ku ka më mirë se me Gol, gol Vllaznia. Gol Vllaznia! Gol Vllaznia! Gol Vllaznia! Hajde Balaj! A ju thash, a ju thash, 2-0, dy gola Balaj, qa do ma? Bekim Balaj, Kush është? Bekim Balaj dhe Robert La Bomba. Respekte. sapo ka nisur Ba! E Vllaznia! 2 minuta Jepe. e dy. Respekte.